Feja në regjimin komunist është libri i sapo botuar i Aleksandër Ikonomidhi Sulioti, riut Korçar që mori indicje nga komuniteti shkencor grek, pasi në shtetin grek ende asnjë libër nuk fliste për këtë temë. I riu Korçar tregon se nëpërmjet hulumtimeve janë zbuluar rrugtimet e besimeve fetare nga viti 1900 deri në daljen nga komunizmi. Libri tim bën një hulumtim të veçantë dhe të hollyeshëm të gjitha etapet historike që është zhvilluar feja në Shqipëri, që nga themelimi i shtetit shqiptar, periudhën italiane, periudhën e pushtimit nazifashist, kalon në një kapitull pastaj që përshkruan portretin e diktatorit Enver Hoxha dhe më vonë të diktatorit Ramiz Dalia, dhe pastaj kalon në të gjithë rrjedhjen historike që ka pasur çdo komunitet fetar në Shqipëri deri te rehabilitimi i vitit 1991 dhe rivendosja e fesë dhe të sistemit pluralist shqiptar. Sipas autorit, shpallja zyrtare e ateizmit në Shqipëri përbën një rast unikal në botë. Shqipëria ka qenë një rast i veçantë, ka qenë një republikë e kampit socialiste, e cila ishte e vetmja e cila tentoi të shpallte në jurisdiksionin e saj ateizmin zyrtar. Ky rast përmbën një rast unik në të gjithë vendet e botës dhe kjo është ajo e çka desha të sillnja në sipërfaqe. Megjithatë, Shqipëria sot, po dhe para se të shpalleshte ateizmi, ka qenë një nga të vetmet raste dhe këtu ka qenë një rast unik që ka pasur një komunikim edhe një bashkëjetesë të veçantë fetare. Libri Feja në regjimin komunist sjell dëshmi, kujtime dhe fakte historike që hedhin dritë mbi një nga periudhat më të vështira për besimin fetar në Shqipëri. Përmes rrëfimeve dhe dokumentimit të ngjarjeve, autori synon të ruaj kujtesën historike dhe t'u përcjell brezave të rinj, sakrificat, sfidat dhe qëndresën e komuniteteve fetare gjatë viteve të diktaturës komuniste.